ali. Fasha zote, ja që po fuli, ja që jeti i këtu ati shka po me që ku shtu, shtu nak. Po, fasha zote. Shri qa po thëm, zote natën e vorë, dritja boft. Amin. Ajo që njerëzit fuli, njerëzit thuj, një kështu jashtu po neve, bugën po në ndërë. Qysha? E te po qa ke mjek, po qa ke mjek zhipni. Me po pesë më të në pra të molle, në pra të pjesh që sa... Pak me doshka ha ka fjollin sot dhe të mbit testeronat mu këthi ha si lëshbi. Dorë, a 500 në mërë me ku mogër do. Po. E ka thonë, bashkëpunimi i mezve jenë ura. E të ke posa urat i ka bukë të atëshin një mësë bëhu. A vetëm rrështë Shqipima së flasim në ato. E. Janë dikom 8.000 ura. Pa shumë kofat. Po që i ka një 28.000. Po. Ka të mujtë me ljodhë i ka të zhë në ujim ta. Që e ura, që e ura. A për shë që shë i lirë? Që njerë. Po e vjë va vjë dhe të për këtë gjemë. Kur da mami? Tu ardhë jam. Po. Po i ku marrë krejt. Edhe votë edhe pullat. Po. Ani, mami, nuk vënon, a me njere po vi. Mirë po e të skiri. Shumë mirë po, vala. Tong, tong. Kuka me mirë, mami. Që kamere jo i shala sta. Nale. Falimderit shumë që nalë, ta? Jo, mamma, së falimderit! Ska problem. Si, Hamleti. Qyshe? Ajnimi? Ademi. Hamleti. Alia. Alia. Po që e mira, o presha? O preshi mamit, ka me myta. Je vëlloj këta dhe shpesh prishëm. Qyshe po të emrin, omleta? Jo, omlet, Hamleti. Po gjëtën përzinë, qështu. Joni, përzovës? Po. I nanës edhe i babës. Po këtu përdo përse që atër... Po, baba në baba. Danimarkës. A, Danimarkës, po. Se mirë. Se di që a ka, une veç kur kështu i, se do trang, 2-3 erë. A, une, moj mi adhon një së shqim, ma ali? A, në po mëre, po. Veç veç të këshyri, ako, jo. Ja, që une jam, oj. E, këndë ruaj, këshyri këtë vaje, filtera, këtu. Që, valla, mami i ndrën këjtë këtu, mami a bënë servisin e mami kujdesit për veturët. Mami në limare pas ka? Me torte. A mos po dënë me të ngri? Paj, ani kësha pas që veç të mbyllit rapirën, mos po ma vjetë dikush, ani? Ani, ka dalë dole, jepja se pre njerit. Shëllë! Shëllë! Ata, pasë të gotë! Nësë që ke vakë!